Hape do timi 140. Sot mbushën 4 vjet nga miratimi i reformës në drejtësi, mazhuranca është e gatshme të ndryjë sërish në kushtetut. Në kuadër të kësaj reforme, por këtë herë për të shmangur përplasjet me presidentin e Republikës Ilir Meta. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja paralajmëroi që bashkë me ndërhyrjet në kushtetut për sistemin zgjedhor, do smiratohet edhe mekanizmi zhbllokues që rregullon rastet kur presidenti refuzon të zhvillojë ceremoninë e betimit për gjyqtarët. Me qënë se kemi në proces ndryshimet kushtetuse përsa i përket ligjit zgjedhor, mund të adresojmë edhe këtë ndryshim që kërkohet në lidhje me betimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Në fillim të këtij viti, mazhuranca vendosi një mekanizëm zhbllokimi për rastet kur presidenti nuk shfillon ceremoninë e betimit, duke parashikuar një formë betimi me shkrim, një rrugë të cilën në fakt të ndoqi Arta Vorpsi. Presidenti i Republikës nga ana e tij refuzoi ta dekretojë këtë ligje, të dy palët ju drejtuan Komisionit të Venecias. Ekspertët e Venecias vunë në dukje se nuk mund të kufizosh me ligj një kompetencë që është parashikuar në kushtetut. Për këtë arsye, socialistët miratuan dekretin presidencial, duke qenë se kanë të gjitha votat e nevojshme për të ndërhyrë në kushtetut, janë të gatshëm ta vendosin këtë mekanizëm zhbllokimi në ligjin themeltar të shtetit. Ndërkaq, mazhuranca ka rrëzuar presidentin Meta e dekretin e tij për rishqyrtimin e një tjetër ligje të reformës në drejtësi, atë për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në këtë ligj parashikohet një mekanizëm zhbllokimi për ceremoninë e betimit për anëtarë të gjykatës së lartë, prokurorit përgjithshëm, ndërkohë që i hiqet presidentit Ilir Meta e drejta për zhvilluar ceremoninë e betimit për prokurorët e SPAK-ut.